Duam status me gjallin, jo me vdekin. Duam status. Duam status, duam status, duam status. Dhe haku to. Qarti ka pate, dhe se më dhe të Uri ka për logaritën, me kej ka për. Me kartë me zezë me të pamë. Se ka zemë lapti në ambejta, edhe që për plani. Sa se hopë ka për qatë. Sa si nuk në shumë e të Ku janë, ku janë? Dhe dhirën. Jo lopë, jo lopë, shumë. Da ymë në gjemë, pa të këti. Parit dhe. Jo të thot, se sigurime shqyërore, jo të thot, Astrid Hardo, në mika në alesh, qërka me forë se sajt i rama, qërka me forë se ka mëzruci, dhe përndaj, seve seve, në qovë se shteti nuk me plot, në qovë se e di rama, ka mëzruci, dhe pëtetët, janë tërdolecët e një miu kanalesh, si Astrid Hardo, atëhere, ne nuk kemi me shtetë, atëhere, kjo është mafja. Se kjo të gëmë që nuk është asë ditato, por janë dokat e shtetit, ato kjo pështesin mafja e sigurime shqyqërore. Prandaj, njoftojë të prorasim njëherë, ne kemi mafja, nuk kemi shtetë, ne kemi mafja, nuk kemi shtetë, ne kemi mafja.